Jam pushim, s'ka. S'ka, mbaruan. S'ka. S'ka futboll. Tash unë të ka seriozisht i prap tash nuk, jo. Unë prap do mundohem, nuk e di sa do të ndihmoj me shpirt, po në qoftë se do vazhdosh rrugën, të rish me Vrenozin, po i nxjerr karton të kuq vetes. Më pastër, më bukur, asnjë psikolog nuk mund ta theshte. Po Vrenozi i tha të gjitha, psikologun, dhe i çmendur jam, se po më thënë çmendur se do jam kështu. Po do më gjë. Oh, oh. Masazh? Në Pe ta bëj ti masazh. Se u lodhe të fol. Boll, boll, boll tashi boll. Boll që minus janë dhe këto tani, hiq i dua. E të bësh. O, bo, bo, sa mi nga. Ik. Ik tani. Gati për ring. E, bravo. Kështu të dua për luftëtar. Kam frikë të luftoj vetë. Si ke frikë? Pse hyre këtu? Po pse hyre këtu? Venë sejtë, pse hyre këtu? A hyre?